Hin Joni pe plisa gjit me blej plis. Ky është po don me blej plis, e kish pas kryt sa i kungull në miziri. Puna mor, mor, paç. Po ta ki një plis për mu. Aj ton, plisat i kish pas, gotit një masie, po një plis, ko gjatë matë, ta manë për këta. Thot që për ty që ke plis? Për krytonin. Sa ka pazarin? Ja man bukur shtrejt. Po këta tjertë? Këta tjertë ma lije. E pse thot ky plis ka shtrejt? Thot ky plis është maru, se kur më vjen nëj njo si ti, kry e mal, e kësi plisi së mund është me gjithë që kërkoj kret plisa gjithë në posë kësi plisi. Aja merë dhe qitin kryje i bjen të aman. Po thot edhe mishteri me kryje të madhë, së në tin ty, shpesh herë në dyqanë.